Ka dy javë që ka hyrë në fuqi udhëzimi administrativ i cili mundëson shkarkimin e kryetarëve në 4 komunat veriore përmes peticionit. Megjithatë, ky peticion ende nuk ka nisur. Kemi udhëzimin administrativ i cili hap rrugën peticionit drejtë qytetarëve për largimin e kryetarëve para përfundimit e mandatit dhe besoj që këto duhet vlerësohen si veprime të vullnetit mirë të qeverisë Republikës Kosovës. Sa i përket shpalljes së zgjedhjeve të reja në veri përmes dorëheqjes së kryetarëve të komunave atje, Krasniqi tha se të gjitha thirrjet për dorëheqje të kryetarëve në veri, përfshirë edhe ato ndërkombëtare, janë kërkesa të Beogradit. Ne nuk jemi këtu për të vrengosur se çka mendon dhe çka kërkon Beogradi, ne jemi këtu si përfaqësues të institucioneve të përkujdesemi për demokracinë, për funksionalizimin e institucioneve tona. Krasniqi tha se zgjedhjet në veri duhet të organizohen vetëm përmes peticionit, i cili dëshmon për funksionimin e demokracisë në atë pjesë. Ndërkaq, derisa foli për kërkesat e vazhdueshme të BE-s dhe SBA-s që duan garanci më të forta nga Kosova për zgjedhjet në veri, Krasniqi tha se i kanë përmbushur të gjitha zotimet e marrëveshjes së Bratislavës për shtensionimin e situatës në veri.